sa unë e kam thonë... Shprehje se pa argjurë, si vetëm të mirë e ka. Nëse kuptoni çka është bukla. Bukla kur t'ju hen meve në shtrufollag, ja dy i han tjerë t'ikin. Ky është bukel e qytyne klasës dvjetër politike që me mujtë të tonë në penzion i këshaquese në Dubrovë. A kuptan, unë Hashim Thaçin, Kadri Veselin, e krejt klasën e re politike i kisha dënu në Dubrovë për korrupsion dhe për të këqija që ja kanë bërë shtetit e jo për krimet luftës. Aja, vjetër, po. Për klasën e vjetër politike po flasë. Mm. Krejt i kisha qunë penzion, ja kisha ndalu me dekret, gjykotës kushtetuse, e gjykotës supreme, që këta njerëz deri desin, mësë me posë drejt më morë me politikë. Asë një një për i këtyne, pa dalim feje, krahin e ideje. Por unë jam i bindur deri te Zoti, që ma bërlëg se këta ko me bo Albin Kurti. Ma i mirë men që po thamë qëto. Jem gjallë, kena me full qëtë studi. Pse? Linë pytja pse? Një njeri që për 100 dit e murë këshiltar qiftin e Shkëlzen Gashit, e murë zavendës kryeminister qiftin e Hake Abazit, e plot të tjerë, do me thonë, këta e nxitën kë në kontë para të mëroma kunder Amerikës e bashkimit evropian. Logika e në verhojgjës që ne hamë bari dhe nuk dorëzohemi para Angla-Amerikë. Kja pozit anti-Amerikan është të tepër. Jo, nuk po thamë anti-Amerikan. Jo, këta e trimnun. Dhe gjë, në trimnin e ti kohise dhe vjusa o smoni. Nuk dëshmi thonë akis, po së anti-Amerikan nuk mundësh, po ne është pa qëndrushme. Ore, asë Albini nuk anti-Amerikan, po veprimi ti ka qenë anti-Amerikan. Po edhe me thonë që të